Morëm rrugën deri në Milot dhe vendosëm këtë banderolë për të paralajmëruar shoferët, pasi dje në rrugën Durrës-Kukës rreth 50 makina janë aksidentuar si shkak i ngricave dhe mungesës së kripës në rrugë. Tani, 2 miliard lek fitim deklaron Kastrati vetëm nga koncesioni i rrugës Durrës-Kukës. Dhe të jemi të qartë dhe të ndershëm me njëri tjetrin, kjo është çfarë deklarohet, sepse me siguri fitimi i kalon këto shifra. Kush do e kontrollojë fundja fluksin real të makinave? Bela që i vjedh hekurin e tuneleve apo drejtori i rrugëve që vjedh mbikëqyrjen e tyre? E dini se sa kushton mirëmbajtja me kripë e një rruge të tillë? Rreth 400.000 lek për kilometër në muaj. Vetëm 400.000 lek. Tani kam dy fjalë për Shefqet Kastratin. Po mirë o zotri. Ti fiton miliarda nga ajo rrugë. Fiton miliarda nga koncesioni i aeroportit. Fiton miliarda nga monopoli i naftës më të shtrenjtë në botë. Fiton miliarda nga rafineria e naftës që t'u dha për 2 lek. Fiton miliarda nga tenderat që t'i jep Fape Fapa i palloshi gjatë. Miliarda nga ndërtimet e të tjerë e të tjerë. Pra ti fiton miliarda nga pasuritë e shqiptarëve, të cilat t'i janë dhënë badjava dhe kursen 400.000 lek krip. Po bëheni një punë o qelbësira. Bëheni një punë në këmbim të atyre miliardave që merrni. Se unë e kuptoj që korrupsioni këtu ka arritur majat, që juve askush s'ju kontrollon, sepse me lugën tuaj ushqehet dhe kryeministri, dhe pronarët e mediave dhe të gjithë ata që nuk flasin një fjalë. Por prap, 400.000 lek mund t'i hidhni në këmbim të miliardave që merrni. Se kjo babëzia juaj do ju mbetet në grykë shumë shpejt, më besoni. Nuk keni dhe shumë kohë dhe ju garantoj që do i ktheni me interesa ato që keni vjedhur. Ndaj filloni të bëni pak punë. Pak, se nuk pret njeri shumë nga ju. Pak para se të përfundoni qelive aty ku e keni vendin. Jepini diçka mbrapsht këtij populli, që ju ngriti, që ju rriti e që ju ngopi e që ju dëndi. Nëse je dakord me mua, shpërndaje këtë mesazh.